konsidrisht të të një apësh dorën dhe një përshafim, dhe të, po ju ja fjallën. Përse erdhët në bera. Shumë kënajsi, fjalla për ju, zoti kryeministër. Shumë respekt dhe komplimenta për ish drejtoreshën, edhe më vjen keq për drejtorin aktual, po dua t'i them që në krahasim me së dyve, ajo duket si drejtoria, ju dukeni si ish drejtori. Po. Nuk e di se kur drejtoresha ka dalë në pension, por është vërtet nga njëra anë inkurajim dhe frymëzim sa herë që e sillë rasti të takosh mësues dhe mësuese në pension, sepse ka një energji dhe një pasion që është pak më i vështirë të lexohet tek mësuesët dhe mësuesit akoma në aktivitet. Ndoshta edhe për faktin dhe padyshim edhe për faktin e ngarkesës përditshme, por nga ana tjetër besoj se kam drejt kur përpiqem të argumentoj me kolegët ministra, qoftë me ministrin e arsimit, qoftë me ministrin e ekonomisë që merret drejt për drejt me arsimin profesional, se ne kemi shumë mësuese dhe mësues në pension, të cilët mund t'i ftojmë që të angazhohen me orar të reduktuar në një përkujdesje të veçantë që ka të bëjë pikërisht me mbikëqyrjen dhe me lehtësinë që duhet të ketë në aspektin e komunikimit, procesi i punës së nxënësve të arsimit profesional në ndërmarrje si pjesë e sistemit dual që ne po thellojmë dhe që është një domosdoshmëri për t'i dhënë më shpejt dhe më shumë krahat kualifikuar punën e tregut. Po kjo është një bisedë tjetër, ndërkohë që ajo që nuk është një bisedë tjetër, por është një bisedë shumë aktuale, është domosdoshmëria për të bërë të mundur që sot në kushtet kur ekonomia jonë ka filluar të fitojë një kapacitet gjithëpërfshirës dhe kur rritja jonë ekonomike nuk është më një rritje ekonomike që lexohet përmes shifrave, dëgjohet përmes komunikimeve mbi shifrat, por nuk ndjehet drejt për drejt në buxhetet familjare të njerëzve, që të përfshi edhe pensionistët. Dhe për këtë arsye ne jemi duke punuar intensivisht, pikërisht mbi të dhënat kuptim plota dhe që na mundsojnë tani më që të fillojmë integrimin e pensionistëve në hapësirën e kësaj rritje ekonomike gjithëpërfshirëse, në mënyrë që edhe pensionistët të fillojnë të ndjejnë hap pas hapi, drejt Shqipërisë 2030, atë që është, besoj, plotësisht e ndjeshme, le të themi, në buxhetin familjar të mësuesve dhe mësuesve, që sot e kanë pagën mesatare 950 euro. Një pagë tani më në nivelin e vendeve më të përparuar të rajonit tonë dhe një pagë e cila pa tjetër kryon premisat për të kërkuar më shumë
nga vetja mësuesit dhe ne nga mësuesit. Dua që t'i shpreh një respekt posaçëm profesor Fundos. Një mësues i shkollës Babdurt Karbunara, për hir të vërtetës me pahir, jo me dëshirën e tij, sepse u më thonë za degdis në Berat për arsye të asaj kohe, dhe sot një pedagog vizitor në Universitetin Aristoteli në Selanik.